Vazhdon në agresioni rus, Shëbaj paralajmëron Rusin se do të paguon dëshminë të lartën si kryensul me armë kimike. Serbia nuk po i vë sankcione Rusis, përkundrazi në Beogradu protestua sot pro agresionit rus në Ukrajinë. Shoqata e transportuesve i jep afat ministrisë të tretë vendimin që përgjysmon çmimin e biletave për disa kategori. Jam bërë 2 vjetë që ku në vendin tonu registruan rastet e para me COVID-19, sot u registruan 2 rastet të vdekjes. Të nderuar shikues, mirëmbrëma. Presidenti Osmani ka takuar homolog e lider nga mbar bota në kuadër të forumit diplomatik të Antalis. Në këto takime u diskutua për rëndësinë e aleancave dhe bashkërënditje nëse qëndrimeve e veprimeve ka shi zhvillimeve të fundit në Evropë dhe jo vetëm. Në kuadër të kësaj, Osmani foli për rëndësinë e bashkëpunimit global dhe rajonal për paqen dhe prosperitetin në interes të qytetarve. Në kuadër të këtij forumi, Osmani ka shkëmbyer vlerësime rreth zhvillimeve të fundit edhe me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg. Presidenti e ka shkruar se në gjitha këto takime së bashku me zëvendës kryeministren Gërvalla, potencuan qëndrimin e Republikës së Kosovës në raport me zhvillimet rajonale dhe globale. Ju sillim tani lajmet e fundit nga Ukraina. Zyrtarët Ukrainës kanë thënë se deri në 30 raketa ruse janë gjuajtur në një bazë servitore ushtarake prej kufirit të Polonisë që njëherish është edhe antare e NATO-s. Zyrtarët amerikanë kanë thënë se çdo sulm në territorin e një shteti antar të NATO-s do të shkaktonte një përgjigje të plotë nga Aleanca. Gjithashtu zyrtarët e lartë amerikanë thënë sonte se Rusia do të paguajë çmim të rënd nëse përdor armë kimike në Ukrainë. Zyrtarët Ukrainës kanë thënë se të paktën 35 persona u vranë dhe 134 u plagosën në sulmin në bazën Javoriv. Objekti përdorët për stërvitje me instruktor të NATO-s. Baza shtrihet vetëm 10 km nga kufiri polak dhe përdorët zakonisht për stërvitje të përbashkëta nga ushtria Ukrainase dhe partnerët e saj të NATO-s. Zyrtarët e Shteteve të Bashkuara thonë se asnjë nga personeli saj nuk ishte në vend në atë kohë. Raportet sugjerojnë se që nga fillimi i luftës baza është përdorur për trajnimin e luftëtarëve të huaj dhe për ruajtjen e armëve të dërguara nga jashtë Ukrainës. Sulmi ka bërë që Ukraina të ripërtri thirrjet për një zonë ndalim fluturimi mbi vend, por zëdhënësi i Pentagonit John Kirby përsëri e bëri të qartë se kjo nuk do të ndodhë. Nuk do të kishte kuptim që kjo luftë të përshkallëzohej midis dy fuqive bërthamore, tha ai. E në qytetin e rrethuar juglindor të Mariupolit, i cili ka qenë në bombardime pa shërbime dhe furnizime thelpsore për gati 2 javë, këshilli i qytetit thotë se 2187 banor tani dihet se janë vrarë. Zyrtarët lokal thanë se kishte pasur të paktën 22 sulme ruse në qytet gjatë ditës së kaluar. Në zhvillime tjera, SBA ka paralajmëruar presidentin rus Vladimir Putin kundër sulmit me armë kimike. Në fillim të kësaj jave, Rusia bëri pretendimin e pambështetur se armët biologjike po zhvilloheshin në laborator në Ukrainë me mbështetjen e SBA-s. Kjo është hedhur poshtë nga Ukraina dhe SBA si një pretendim që synon të justifikojë përdorimin e mundshëm të Rusisë të një arme kimike kundër qyteteve në Ukrainë. Well, this is obviously shocking. Këshilltari për çështjet e sigurisë së Shteteve të Bashkuara Jake Sullivan tha se SBA dhe aleatët po konsultoheshin nga afër për kërcënimet në rritje. Ai shtoi se çdo sulm në territorin e një shteti anëtar të NATO-s, pas sulmit raketor të mëngjesit të sotëm në bazën e Javoriv pranë kufirit polak, do të shkaktonte një përgjigje të plotë nga Aleanca. E po sot, një gazetar amerikan që punonte në Ukrainë është qelluar për vdekje në qytetin Irpin jashtë Kievit. Brent Renaud, 50 vjeç, ishte gazetar dhe regjisor që kishte punuar më parë për New York Times. Shefi i policisë së Kievit, Andrije Nebutov, tha se gazetari Brent Renaud ishte shënjë njësër nga ushtarët rusë. Dy gazetarë të tjerë u plagosën dhe u dërguan në spital. Kjo është vdekja e parë raportuar e një gazetari të huaj që mbulon luftën në Ukrainë. Një nga gazetarët e plagosur, Juan Arredondo, i tha një gazetari italian se ishte me Brent Renaud kur ata u sulmuan.
Ishim në për një nga urat e para në Irpin duke shkuar për të filmuar refugjatët e tjerë që largoshin dhe hipëm në një makinë, thaj në një video të publikuar në Twitter. Në një deklarat dhe New York Times tha se ishte thellësisht e pikluar kur dëgjoj për vdekjen e Renaud, por saj nuk ishte punuar për gazetën në Ukrainë. Renaud ka punuar për herë të fundit për botimin në vitin 2015, tha The Times, dhe ai di e shtypit që ai mbante në Ukrainë ishte lëshuar vite më parë. Renaud kishte punuar për njësër organizate ashtë lajmeve amerikane dhe kishte raportuar nga Afganistani, Iraku dhe Haiti. Vdekja e Renaud vjen më pak se dy javë pasi gazetari ukrainas Yevheni Skaum u vra kur një kull transmitimi televiziv në Kiev u godit nga granatimet. Disa dit më vonë një gazetar britanik që mbulon të luftën në Ukrainë u qëllua dhe u plagos pasi u sulmua në Kiev. Do të vlasim tani për këtë temë me juristën e së drejtës së medias, Flutur Akusari. Zonja Kusari, mirëmbrëma dhe mirëserët në studion tonë. Mirëmbrëma. Atëherë është vrarë sot një gazetar amerikan në Ukrainë. A është kjo tendencë ruse për friksimin e gazetarëve nga gjithë bota? Agresioni rus që kemi pa në luftën në Ukrainë, tashmë ka prekur edhe gazetarët dhe profesionistët e medjave atje. Kemi disa gazetarë të lënduar, kemi disa kamerman pashtu të lënduar dhe fotoreporter dhe sot kemi patëm edhe vrasjen e producentit të filmit dhe gazetarit nga Amerika. Normalisht që është tentim për t'i friksuar dhe tentim për t'i larguar ata nga Ukraina, për shkak se Rusia nuk është interesuar që kjo luft të shihet nga të tjerët. Dhe kemi po tash një dimension tjetër të luftës, ku çfarë do që është duke ndodhur në Ukrainë, po transmetohet live shpeshherë ose pas disa minutave dhe kjo nuk intereson dhe nuk është në interes të Rusisë. Prandaj kemi edhe këtë targetim të gazetarëve vendor dhe ndërkombëtar atje. Zonja Kusari, Kosova tashmë u ka dalë në mbështetje gazetarëve Ukrainës, ku 20 prej tyre mund të vinë dhe do të mbështeten financiarisht. Sa është i rëndësishëm ky mesazh që ka dhënë Kosova? Po, ne kemi përjetuar luftën dhe kur kemi qenë në luftë, shtetet tjera na kanë ndihmuar neve, tash është koha që dhe ne t'ju ndihmojmë tjerëve. Qeveria e Kosovës bashkë me Qendrën Evropiane për Liri të Shtypjes dhe Medias, ECPMF ku unë punoj, dhe Federatën e Gazetarëve Europian kanë bërë një skemë e cila do të mundësoj ardhjën e 20 gazetarëve në Kosovë. Ata do të kenë mundësi që të rinë këtu të paktën 6 muaj dhe pastaj nëse vazhdon lufta atje për një kohë më të gjatë, jemi duke i bërë përgatitje dhe posa të finalizohen do të bëjë më shumë informacione e publike, po ajo që është më rëndësishme është një mesazh jashtëzakonisht i fortë nga ana e Kosovës që ne jemi të hapur për të ndihmuar gjithë ata që kanë nevojë, e sidomos gazetarët për shkak të rolit që kanë në shoqëri. Zonja Kusari, faleminderit për këtë bashkëbisedim. Faleminderit për mundësinë. E ne të nderuar shikues, vazhdojmë me informacionin e radhës. Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, pret nga Serbia të dënoj luftën brutale të Rusisë që ka nisur prej javësh në Ukrainë, si dhe të përafrohet me sankcionet e BE-s. Ajo thotë se ky është minimumi se çka kërkojnë nga Serbia. Me anë të një postimi në Twitter, Viola von Kramon thekson se Serbia po shpërndan fushatën ruse të dezinformimit lehtësisht në tabloidet e tyre. Por, pavarësisht thirrjeve të bashkisë ndërkombëtare, Serbia jo vetëm që nuk i ka vënë sankcione Rusisë, përkundrazi atje sot u protestua pro-Rusisë. Në rrugët e Beogradit u panë qytetarë duke mbajtur pankarte në mbështetje të agresionit ushtarak rus në Ukrainë. Madje shumë prej tyre patën të ngjitur shkronjën Z, i cila po mbahet nga tanket edhe mjetet luftarake ruse në Ukrainë. Do të flasim tani me kolegen në Beograd, Ana Mari Repić. Ana Mari, mirëmbrëma dhe na thuaj beogradasit edhe sot protestuan pro-Rusisë. Pra, po vazhdojnë të mos i dëgjojnë thirrjet e bashkisë ndërkombëtare për të dënuar agresionin rus? Po, sërish qytetarët janë mbledhur sot në një protest në Beograd në mbështetjen të Rusisë dhe presidentit Putin. Protesta ishte organizuar nga një grupi të ekstremistëve të djathtë, Patrulla e Popullit. Qytetarët janë dalur me disa dhjetra automjete në të cilat ishte shkruar shkronja Z, simboli forceve ushtarake ruse në Ukrainë, dhe janë parë flamujt serb dhe rus. U krijua një kolon e cila tani pastaj ka vazhduar me një vozitje për të protestuar në rrugët kryesore të Beogradit. Organizatorët kanë deklaruar se kanë dalur të mbështesin Rusinë në mënyrë paqësore dhe me dinjitet, siç kanë thënë.
Protesta serbet për rusët, e cila ishte ndaluar në fakt nga policia, ishte thirrur në rrjetet sociale, gjithashtu ishte paralajmëruar edhe një protest pro-Ukrainës në të njëjtin vend, mirë po ishte anulluar më parë. Protesta e parë pro-ruste ishte organizuar me 4 mars dhe deri tani janë organizuar edhe dy proteste në përkrahje të Ukrainës dhe kundër luftës, mirë po me më pak pjesëmarrje se në mbështetje të Rusisë. Besohet se ky është rezultati i politikës së Beogradit, i cili ende nuk e ka dënuar agresionin e Rusisë ndaj Ukrainës dhe nuk ka bërë asgjë të parafrohet me sanksionet të Bashkimit Evropian. Gjithashtu duhet theksuar se para protestës sot ambasada e Ukrainës në Serbi u ka bërë thirrje partive politike në Serbi të ndalojnë çdo bashkëpunim me Rusinë e Bashkuar, partinë e presidentit Putin. Serbia e ka përkrahur rezolutën e Kombeve të Bashkuara duke mbështetur integritetin territorial të Ukrainës, mirë po ka vazhduar të balancon midis aspirateve të saj evropiane dhe bashkëpunim politik dhe ekonomik me Rusinë. Ana Marit, faleminderit për këtë informacione. E situata mes Rusisë dhe Ukrainës ka shqetësuar shumë qytetarë të vendeve demokratike të botës, e po ashtu edhe qytetarët e vendit tonë, të cilët e kanë të freskët agresionin e regjimit sërb. Ndjekim tani një kronikë e cila tregon se si situata në Ukrainë po ndikon në aspektin emocional. Luftën e dytë botërore e përjetoi. 87 vjeçari tashmë është dëshmitar edhe të një lufte tjetër, asaj mes Rusisë dhe Ukrainës. Riza Syla tashmë me rakun thot se nuk e ka për vete. Po frikë sa duzë do Allah e bi. Qërë, unë për vete i frikë, s'kom për juve. Ju se unë i kom bo 87 vjetë. Situata në Ukrainë pas pushtimit rus ka brengosur edhe shumë qytetarë të tjerë në Kosovë, por edhe në botë. Jo është na po këtë bëta dhe më onë jemë brengusën, se lukta nuk është mirë për kërkam. Për psikologun Petrit Thaci, këto përjetime të cilat po manifestohen në format ndryshme, vinë edhe si pasoj e asaj që qytetarët e kanë të freskët kujtimet nga lufta mes Kosovës dhe Serbisë. Nisi një shëqëri e dalë nga lufta, jo shumë ko më parë, realisht kemi të freskët historjet, traumat e mundshme, idejt se qëfar mund të shkaktoj një luft, dhe pa dyshim që ky kontekst tani botëror i luftrave në mes të një fuqie të madhe botërore, kuptohet që ka prek edhe të menduarit dhe pjesën psikologjike dhe emocionale tek bashkëqytetarët tanë një farë forme, duke të mtu me e mendu se sa është e mundshme që edhe ne të përjetojmë një skenar të tillë, të ngjashëm dhe duke vënë në pikpyetje pra ato pjesë zat që si do bëjmë ne qoftë në aspektin ekzistencial, qoftë në aspektin ekonomik, dhe në përgjithësi pra prek pjesëza edhe elementet të që rregullimeve të ankthit, apo dhe ka njëherë ide depresive. Si pas ti, edhe të rinjtë mund të ndihen të friksuar, pavarësisht se nuk e kam përjetuar luftën. Ajo shpres se qytetarët duhet të kuptojnë realitetin dhe të jenë vigilent për rrethanat aktuale. Se Kosova i ka të freskët e kujtimet nga agresioni sërb e dëshmon edhe masakra në tregun e Mitrovicës, njëra prej qindre masakrave që ndodhen në Kosovë. Pikrish sot, në Mitrovicu përkujtua masakra që ndodhi në tregun e këti qyteti 23 vjetë më parë, e ku pati viktima dhe qindre të plagosur. Atë kohë, forcët sërbe sulmuan me mina hedhës se derisa tregu ishte për plot me njerës, ndërse si pasoj, mbetën të vdekur 6 qytetarë, në mesin e të cilëve kishte fëmijë dhe gra, ndërse u plagosën edhe 128 të tjerë. Përvërsues të institucioneve komunale dhe asociacioneve të tjera në Mitrovicë, familjarë të viktimave e martirëve, si dhe qytetarë nga çdo vit mlidhen në vendin e ngjarjes në nderim të viktimave. Kryetari i PDK-s Memeli Krasniqi ka vizituar në Hagë ish presidentin e Kosovës Hashim Thaçi dhe ish kryetarin e kuvendit të Kosovës Kadri Veseli. Krasniqi në një postim në Facebook ka shkruar se pret një kthim triumfues të tyre në Kosovë sa më parë. Tutje, kryetari i PDK-s ka thënë se ashtu siç besojnë në drejtësi, të gjithë besojnë se ata bashkë me shokët e tyre çlirimtar po mbahen padrejtësisht atje, sepse lufta mbrojtje e popullit të Kosovës ishte e drejtë dhe e pastër.
Ndrojmë tani te. Sot janë bërë 2 vjetë që ku në vendin ton janë regjistruar rastit e para me COVID-19. Ishte ministri atërshëm i shëndetësisë Arben Vitia, a i cili tregoi se Kosova regjistroi 2 rastit e para me COVID-19. Për këtë periudhë 2 vjeçare, mjekët rëfejnë përjetimet e tyre dhe sfidat me të cilat u ballafaquan, përderisa pacientët me COVID-19 bëjnë thirrje për vaksinim. Kronika e përgatitur nga gazetaria Valmira Alimi sjell detajet. Për 15 raste të dyshimta në COVID-19, 2 raste kanë rezultuar pozitive. Ky ishte momenti kur Kosova kishte regjistruar rastet e para me COVID-19. Në klinikën infektive me njëherë vërehej fluks e panik, por 2 vjet pas situata është krejt tjetër. Mjekët rrëfejnë përjetimet e tyre dhe tregojnë se sfida më e madhe gjatë këtyre 2 viteve ishte humbja e pacientëve. Ka pas familje që i ka hub 3-4 antarë, familje që i ka hub për një dit, është shumë e shtirë, është shumë e rëndë për neve me dalë me ja kuptu lajme një familjari, ose një familje që së mujtu me ja dalë, a i ka kuptan, është gjendje bukur e rëndë. Po fillimet kanë qenë më të vështira, për arsye se ne nuk e dinim si sillet virusi, ishte i panjohur, ishte një virus i ri, dhe fillimet e para kanë qenë bukur sfiduse, por me nga dalë ne jemi adaptuar, dhe kështu që kemi gjetë një formë të tillë që kemi pasur rezultate. Edhe tani në mjekimin intensiv të klinikës infektive ka pacient, mirë po numri i tyre është me jollët për në gjendje të rëndë shëndetësore. Që nga 13 marsi i vitit 2020, virusi në vendin ton ka marrë jetën e 3126 personave, në mesin e tyre edhe 20 punëtor shëndetësor. E lajmi mirë është fakti se në klinikën ginekologjike obstetrike është regjistruar numri më i lartë i lindjeve në 2 muajt e parë të këtij viti, krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar. Hyre Gegaj ka lindur fëmijën e dytë, pavarësisht rrethanave ekonomike. Kum planifikum me zgjeru familjen. Në çfarë gjini e i keni fëmijët? 2 djem, edhe të parën e kam djalë edhe këto djalë. Për hyrën, nuk ka fare rëndësi gjinia e fëmijës. Një, si qikë si djallë, së është më rëndësi. Në 2 muajt e partë të këti viti, është regjistruar numër më i lartë i lindjeve, se sa në periudhën e njëjtë të vitit të kaluar. Në vendin tonë krahasuar vitin 2021 me 2020, kemi një rritje të lehtë të numërit të lindjeve. Do të thotë, vitin e kaluar mi kemi pas 8737 lindje, kemi një rritje të numërit të lindjeve, do të kemi për 2 muaj 150 fushnje, 150 lindje kemi më tepër se krahasuar me 2 muajt e vitit të kaluar 2021, janë ashkurt. Lindjet që janë shënuar gjatë këtyre muajve të vitit 2022, sipas gjinisë janë 737 meshkuj dhe 697 femra. Transportuesit rrugor të udhëtimit kanë paralajmëruar protesta, nëse qeveria nuk anulon vendimin për përgjysmimin e çmimit të biletave për disa kategori. Shoqata e transportit rrugor me këtë rast i ka dhënë afat prej 72 orësh qeverisë së Kosovës që ta anuloj këtë vendim. Nga Ministria e Infrastrukturës i kanë thënë në RTK se javën e ardhshme do të përgjigjen për çështjet e ngritura. Vendimi i Ministrisë së Infrastrukturës për uljen e çmimit të biletave për udhëtarët e autobusëve ndërurban mblodhi urgjent të dielën të gjithë operatorët e vendit. Kryetari i Shoqatës së Transportit Rrugor, Rushde Kurtishaj, pas takimit me operatorët njoftoi se Këshilli Drejtues i Shoqatës do t'i drejtohet gjykatës themelore dhe asaj kushtetuese për, siç thot ai, shkeljet ligjore dhe mohimin për të operuar si treg i lirë. Ne presim reflektimin e qeverisë në anulimin e këtij vendimi në afat për 72 orësh dhe të ulet këtu në udhën ekonomike bashkë me shoqatën dhe të zbatojnë marrëveshjen e shkruar mes qeverisë dhe shoqatës së transportit rrugor të autorëve për subvencionim të transportit rrugor. Nëse kjo nuk aprovohet, atëherë vendimi i tretë i shoqatës pason me autorizim që i kanë dhënë shoqatës, Këshillit Drejtues dhe gjithë anëtarëve të kuvendit që të organizohet protestë. Ankesa për vendimin e ministrisë patën të gjithë operatorët. Por se nëse dëgjohet që ka bu ministri, ka bu dhe shkelje kushtetuse. Andaj na si transportuesi,
nuk më jau pajtu me to. Vendimi është shumë i ngushtëm, vendimi është shumë i pamatur, vendimi i atakon direkt bizneset, të cilat për momentin e dim të gjithë janë në vijën ekzistenciale. Duhet me njoftu prokurorin e shtetit, unë e peshfryt zë i rastin, pe i kam për para gazetarve, me ngrit kalzim penal, me hulumtuaj se ky vendim është kundërligjshëm, me ngrit kalzim penal, dhaj personit që e kanë nënshkru këtë vendim. Si pas vendimit të Ministrisë e Infrastrukturës, fëmijët, studentët, invalidët e punës, e luftës dhe pensionistët përfitojnë nga përgjysmimi i çmimit të biletës së autobusve. Si pas Ministrisë, kjo çmimore hynë në fuqi më njëherë dhe mbetet e tillë deri në normalizimin e çmimeve të derivateve të naftës. Nga Ministria e Infrastrukturës i tha në RTK-s se në fillim të javës do të përgjigjen për çështjet e ngritura nga shoqata e transportit rrugor. E pas rritjes së çmimeve të produkteve esenciale dhe të naftës, hotelierët dhe gastronomët po kërkojnë uljen e të vëshës, ngjajshëm siç kanë filluar të veprojnë disa vende të rajonit. Ekspertët e ekonomisë po konsiderojnë se duhet të bëhet rishqyrtimi politikave fiskale. Me rritjen e çmimeve në shportën e konsumatorit dhe derivateve të naftës, vendet e rajonit kanë filluar të miratojnë masa antikriz, duke ulur akcizën për karburante dhe uljen e të vëshës për ushqimet bazë në 0%. Ngjashëm veproi Maqedonia e Veriut ditë më parë, por një kërkesë të tillë kanë edhe nga Kosova hotelierët dhe gastronomët. Na kemi kërkuar që të vëshëja qysh herët kemi kërkuar që të vëshëja nuk ka nevojë një herë bile të shpallet e përfunduar me pandemia. Jo, më njerë me 31 të vitit kalum, më njerë ka këti një gjenë 18%. E por, e dyta, për shamën këto krize, do të shtetit me ndu pak ma shumë, me ndu vjekë akcizën ose janë format ndryshmet. Imi i të vëshës nga 8 në 18% në këtë kohë të jarë zakonshme të krizës ekonomike, natërishë e përshkallëzën edhe me tepër, do thotë, dhe fillon më tepër këtë gjendje të vështirë të biznesit të gastronomisë për të i ruajtur stabilitetin e çmimeve. Rishqyrtim të politikave fiskale duhet të merren nga qeveria e Kosovës, thot profesori i ekonomisë Mohamed Sadiku. Kosova ka nevojë që esencialisht ta rishqyrtoj skemën fiskale dhe sidomos skemën e tatimit mbi vlerën e shtuar, duke vazhduar që këtë tatim të lirojnë nga disa produktet që dhe tjenë esenciale për jetën e njerëzë. RTK ka provuar të marë përgjigjen nga qeveria e Kosovës për të kuptuar nëse kanë të një plan veprimi rreth uljes së të vëshës, por nuk janë përgjigjur. Ditë më parë, pas shrinktimit të çmimeve në produkte të ndryshme, qeveria ndau 50 milion euro për kategorinë e subvencioneve në bujqësi. Edhe pse është ndaluar prodhimi i kriptovalutave në Kosovë për shkak të krizës energjetike, në krojnë vitakut, shqiptarët që jetojnë atje, thonë se me gjithatë në këtë zonë po vazhdonë prodhimi kriptovalutave. Edhe si pasoj e prodhimit të tyre, ata kanë probleme me energji elektrike, shpesh po mbesin pa të. Kjo është moneda virtuale Bitcoin. Ajo tashmë prodhohet më të madhe në gjithë botën. Prodhimi kësaj kriptovalute ka kohë që bëhet edhe në Republikën e Kosovës. Por se qeveria ka ndaluar prodhimin e tyre për shkak të situatës emergjente me energji, tash e sa muaj, pavarësisht këtij vendimi, prodhimi po vazhdon në veri të Mitrovicës përkatësisht në lagjën Krujvitakut. Kjo për faktin se në atë pjesë banorët nuk paguajnë energji elektrike, e që kosteja e prodhimit të një bitcoini është shumë e lartë, për pasoj, harxhimi rrymës që ato marrin gjatë prodhimit po i lë banorët e kësaj lagje në terr. Ka probleme edhe nga rkesa e madhe. Edhe është që është edhe bitkuna, e legal, si interesuat kërkësh, shtim bitkuna, dzezen, si interesuat asë kush knebre, ne që është që shumë bërë, unë zi krejt trafo. Në munges të rrymës, ata janë në hal me të ftohtin. Në po kena probleme dhe me rrymë, së po merë mosa kërkësh, ata pjesët jugurë e thujnë, na nuk e kena kompetencë, ata pjesët verjurë e thujnë, nuk vinë, i kini i bo bitkuna, të mund na i na pa rrymë. Por rregullimin e problemeve energjetike kets nuk ka qasje në 4 komunat veriore. Rregullimi nuk e bën as pala serbe në këtë pjesë. Por banorët gjejnë zgjidhje tek elektricistët privat që të mos mbesin në terr. Kjo çkri kabla po ka ngarkes. Edhe po i bëjnë dëm tjerëve. Dikush merr parë, dikush i bën dëm tjerëve. Ja s'është shon hiç.
Prodhimi bitcoinve shpenzon shumë energji elektrike, e në veri të Mitrovicës vazhdon të baguat nga qeveria e Kosovës. Banorët në lagjen e muhaxhirëve në Prishtinë thonë se po përballen me reduktimet të ujit, sidomos gjatë natës. Reduktimet sipas tyre po zgjasin deri në 5 orë, kurse nga kompania thonë se kjo çështje do të rregullohet sa më shpejt. Ka disa vjet që banorët e lagjes muhaxhirëve në Prishtinë po përballen me reduktimet të ujit gjatë natës. Për ta është pa kuptimt që në këtë kohë të mos ketë furnizim të rregullt me ujë të pishëm. Kemi probleme, domethënë, të vazhdueshme me ujin, ka reduktime, nuk është që të vazhdueshme non-stop me atë kuptimin që çdo natë është, domethënë, ndërprirje. Për ujit po mendojmë me kursyer rrymen, po vazhdojmë, domethënë, masinën e lares aty të tjera, domethënë, me bë funksionale pas 10-ve. Po, po është problem, pasi që po e kena dëmohon problemi në ujë që po ndërprejet prej zakon e shpidu me jetë njo, deri në mëngjes, ashtu. Po në mëramje, si do në sponalit ka ora 11-12, dhe në mëngjes, dhe në ora 5. E kemi përjetu këtë situatë edhe ma herët, kështu që për neve është pa kuptimt me unal ujë prap tash. Kurse kompania ujësielësit Prishtina në një përgjigje me shkrim, kam bërë të ditur se problemi që ndronë në një pomp, e cila është me defekt tek stacioni pompave, pre nga furnizohen me ujë të pishëm banorit e kësaj lagjeje. Si pas ujësielësit, pritet që kjo çështje të rregullohet së shpejti. Punësimi pa kontrat, pagat, rrezikshmëria e lartë në punë, janë disa ndër arsye që sektorin ndërtimtarisë po përballet me mungesë punëtorëve tash e sa kohë. Mungesa fuqisë punëtore në ndërtimtari është bërë problem edhe për Kosovën. Jahir Morina nga Shoqata Ndërtuesve tregoi disa arsye që sipas tij po ndikojnë që një numër i madh i punëtorëve të sektorit të ndërtimit po shkojnë jashtë vendit. Punëtorët e sektorit të ndërtimtarisë po e shohin veten shumë në përtrejgjet evropiane, sidomos në Sloveni, Kroaci, Gjermani e Zvica. Kemë një ikje të madhe të tyre, është një ikje pothuajse ta quajmë ashtu drastike. Kryetari i sindikatës e pavarur të sektorit privat, Yusuf Azemi, thot se vendi po përballet me mungesë të punëtorëve edhe në sektor të tjerë. Ai kërkon nga pronarët e bizneseve të ofrojnë mundësi më të mira pune punëtorëve. Mendoj që kryesisht kush dasht më marrë me këtë problem janë pronarët e kompanive, pasi që e kanë nënçmua fuqinë punëtore, e kanë nënçmua punëtorët dhe jo gjithëherë ka qenë vetëm paga ajo e cila e ka obliguar punëtorin që të ikë jashtë, por kanë qenë edhe kushtet përcjellëse që nuk është bërë respektimi i ligjit punës, marrëveshjes kolektive dhe ligjeve të tjera. Për këtë kërkesë dha një përgjigje Jahir Morina, drejtues i një kompanie ndërtimi. Krijimi i kushteve për një kontratë të përhershme nuk krijohet në sektorin ndërtimi, sepse na gjithmonë punojmë me projekte që janë afat shkurte, dhe të gjitha projekte që janë afat shkurte, që ushën në to mas lartë 2 vjetë, punëtorët të sektorit të ndërtimtarisë nuk e shohin veten të sigur pas 2 vjetë. Morina pret që të ketë mekanizma ligjor dhe të favorizohen kompanit vendore në mënyrë që mos të ketë ikje të fuqisë punëtore nga vendi. Ndërkohë për të ndikuar në këtë situatë, qeveria Kosovës ka filluar procedurat për rritjen e pagës minimale në vend. Të nderuar shikues, këto ishin të gjitha informacionet që i përgatitëm për këtë edicion lajmesh. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Mirëmbrëmje.